Shihe një lagje normale në Tajland. Rrugë e shtruar me asfalt, flamuri atje, rrobat gjysmë jashtë, rrobat e tjera këtu, motorri, qilimat pas kanë larzut. Ca bim këtu pavarësisht se bim ka jashtë sa të duash ti. Çantat këtu. Siç bëhet atje. Kanë nxjerrë gjysmat e gjera edhe 2 mace. E bën gati darkën. Ja. Bravo. Edhe tjetra atje ishte. Vazhdojnë thasat këtu. Ja, këtu është gjysma e shtëpisë jashtë. Me sallonin këtu. Kanë një motor këtej. Ja ku duket edhe pjesa brenda e shtëpisë, aty mund ta shikosh që këtu. Një freskuse, ata në shtullu në shesh. Ky është krevati që më flë në shesh. Telefon ka, po e qëtuash. Kështu e kanë dekoruar nga brenda, për te i ka kuzhinën. Edhe u këthyjët në ngrihemi tikin para se të nasho. Motorin, një makinë e vjetër. Rrugë të bukur, edhe me emër rrugët, dhe më që ka vënd në një orë, nuk është do si do. Motorët te. Edhe ky që ka dyqani lagjes. Me ndeshje, me gjëra ysa kanë këto. Një tuk-tuk, që dhe në punë, që të marrin të ojtë se. Kanë marrë dhe zojq këtu, i kanë kapur, i kanë fut brenda atje. Gjethet e bananeve. Ja bananet atje mbi vete. Këto gjethet përdoren mund të hedhësh oriz edhe i mbështjell orizin me to. Vazhdojnë andaj këtu kanë lumin. Te ky lumi mos u afro zakonisht se del elefanti, dalin gjëra. Kala majt atje që po luan rrugë, dhe shohën ja sa të vemi afër. Shi lumi këtu, totalisht xhungël, pak në pjesë e lumit. Dhe la anakonda atje s'bësh me njeri. Ja dhe kalamajt. Me biciklet, jo do si do. Do thuash ti që e ka gomën e qara i ti këtej. Të dyja gomat. Edhe këtej, po punë madhe. Edhe fëmi i vogël. Ja dhe këtej. Kjo është pjesa e jetesës këtu, shiko. Qezma atje. Lamarinat këtu. Edhe këtej gjërat jashtë. Edhe kalamajt. Hello! Sabadi krap! Të flasin këta të pakën. Shumë bukur. Si e ka bërë bicikletën. Bashkën luajnë se din këta që janë dvarë. S'u ka thënë njeri.